90% e provimeve të sezonit dimëror në Universitetin Fanstilian Noli në Korç mund të realizohen në auditore. Kështu është prej urdhimit të Bello, rektori i Universitetit Fanstilian Noli. Rektori bën me dije se është dërguar një kërkesë në Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinis, kur kërkon realizimin e provimeve në auditore. Një kërkesë kjo, e cila vjen nga stafi akademik, por edhe nga studentët. Sipas rektorit, sezoni provimeve në auditore është i mundur kjo për shkak të numrit të ulët të studentëve, por edhe të ambienteve të shumta që ofron godina e universitetit. Ne kemi drejtuar edhe një kërkesë Ministrisë së Arsimit, ku rreth 90% e stafit kërkojnë dhe të studentëve të cilët na kontaktojnë për ditë dhe dëshira e tyre është që të për shkak të mungesës së kushteve të teknologjisë e gjërave të tjera, për të proceduar me provimet në auditor. Tani kjo është vërtet e rrezikshme, por duke pasur parasysh numrin e vogël të studentëve që kemi, klasat në dispozicion që janë me hapësira të mëdha, duke respektuar të gjitha rregullat që janë anti-Covid me distancën e dur fizike, jo më shumë se 10 veta, besoj që Universiteti i Korçës i realizon, ne po procedojmë dhe jemi duke hartuar rregulloren përfundimtare e cila do dalë këto ditë, do fillojmë me provimet të cilat thash rreth 90% janë i kemi planifikuar, që i është dërguar dhe ministrisë për t'i bërë në auditor. Nga ana tjetër, rektori është prerë që nuk është e nevojshme një sezon provime shtesë. Ne për momentin nuk e shikojmë të nevojshme për t'u zgjatur kaq, por nëse do të nevojitet, patjetër që edhe ne do kemi shtesë duke u konsultuar edhe me studentët. Ata janë ata që na sugjerojnë edhe për këtë mënyrë të dhënit të provimeve, sepse për ne ndoshta që më e thjesht edhe për të realizuar online, po a ka kushte të tilla, a kanë teknologjinë e duhur studentët për të ingranuar në këtë lloj provime? Universiteti i Korçës ka më shumë se 4000 studentë në të gjitha programet mësimore.